Përshëndetje të nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të mesditës. Tensionet të vjuan mbrëmjen e së premtes në Dibër. Mbështetësit e Partisë Demokratike sulmuan KZ-n e qytetit. Protestuesit u përplasën me forcat e rendit, 6 policë mbetën të lënduar dhe 1 gazetar. Ndërkohë tensionet vjuan edhe në Shkodër, ku u thyet dera e pallatit të sportit që shërben si KZ, por këtë herë nga mbështetës të Partisë Socialiste. Mbrëmja e së premtes në Dibër u shoqërua me protesta të ashpra. Përpara KZ-s numër 19 u mlodhi një numër i madh mbështetësish të Partisë Demokratike që tentuan të hyjnë me forcë. Protestuesit u përplasën fizikisht me policinë. Policia përdori gaz lotësjellës për të shpërndar turmën, si dhe spraj me lëndjekse. Të paktën 6 policë dhe 1 gazetar kanë mbetur të dëmtuar dhe kanë marrë ndihmë mjekësore. Ministri i Brendshëm Sandër Leshi shkruajti në Twitter se verbria e dhunës politike po sulmon sot me molotov KZ-n e vendosur në shkollën Azmir Ushidi dhe policinë në Dibër. Në drejtimin e përfaqësuesve të lartë të opozitës, ligji do të veprojë pas një mëdyshje ndaj çdo forme të krimit. Ndërkohë dyert e pallatit të sportit në qytetin e Shkodrës u dëmtuan nga mbështetës Partisë Socialiste, të cilët janë përplasur me policinë bashkiake. Këto janë pamjet ekskluzive që Top Channel transmetoi, të xhiruara nga kamerat e sigurisë. Me mjete të forta ata kanë goditur dhe kanë thyer derën kryesore të pallatit sportit Qazim Dervishi, e përcaktuar si KZ, e më pas kanë marrë edhe disa materiale zgjedhore, të cilat ishin vendosur kohë më parë në këtë godinë, e cila administrohet nga Bashkia Shkodër. Ky incident solli dhe reagimet e 2 forcave politike në Shkodër. Sipas bashkisë që drejtohet nga Voltana Ademi, ky është një veprim kriminal që frymëzohet nga qeveritarët në Tiranë. Bashkia i kërkoi policisë së shtetit dhe prokurorisë të zbardhë me shpejtësi këtë ngjarje të rëndë. Ndërkohë Partia Socialiste e konsideroi këtë incident si provokim të Bashkisë Shkodër dhe administratës së saj. Në një deklaratë, Partia Socialiste thotë se incidenti është në vazhdën e një sër incidentesh të provokuara nga Bashkia Shkodër kundër procesit zgjedhor me synim pengimin e qytetarëve për të ushtruar të drejtën kushtetuese të votimit. Pas sulmit ndaj KZ-s numër 19 në Peshkopit, ndërmarrë mbrëmjen e së premtes, policia e Dibrës ka vënë në pranga 19 persona dhe ka shpallur në kërkim 39 të tjerë. Sipas policisë, këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe me persona të tjerë janë grumbulluar pranë KZ-s numër 19 që ndodhet në ambientet e palestrës së shkollës Azmir Ushidi në qytetin e Peshkopis dhe kanë sulmuar me sende të forta, kapsolla dhe bomba molotov. Sulm që është bërë edhe në drejtim të punonjësve të policisë që ishin të vendosur me shërbim. Hetimi i ngjarjes po vjon nga prokuroria e Dibrës për të zbardhur rolin e personave të implikuar në këtë ngjarje. Ndaj të arrestuarve dhe personave të shpallur në kërkim rëndojnë akuzat shkatrimi pronës me zjarr, kundërshtimi me dhunë i punonjësve të policisë së rendit publik dhe dëmtimi me dashje i materialit zgjedhor, parashikuar në kodin penal, ku dënimi sipas veprës penale varion me gjobë, 6 muaj deri në 7 vjet burgim. Në Shqipëri sot është heshtje zgjedhore, por pak para skatimit të afatit, ndërkombëtarët lëshuan mesazhe të forta. Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën thirrje për shmangjen e dhunës më 30 qershor dhe theksojnë se udhëheqësit e partive të opozitës do të mbajnë përgjegjësi për përkrasit e tyre. Matthew Palmer tha se pengimi i zgjedhjeve mund të përbëjë bazën për të përjashtuar nga marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Ai përsëriti disa herë që dhuna është e papranueshme, ndërsa pas një korriku pret nisjen e dialogut. Nëse në 30 qershor do të ketë dhunë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të fusin në listën e zezë çdo kënd prej autorëve të saj. Matthew Palmer, zëvendës ndihmës sekretari i Shtetit Amerikan, ju përgjigj pyetjes së zërit Amerikës se a do të futeshin PD dhe LSI në listën e sanksioneve të SBA-s nëse do të kishte dhunë. Pengimi i zgjedhjeve mund të përbëjë bazë për të përjashtuar nga marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Përtej kësaj nuk mund të komentoj për situata hipotetike, por po, absolutisht është përgjegjësia e udhëheqësve të opozitës që në këto rrethana t'ua bëjnë të qartë përkrahësve të tyre se dhuna është një mjet i papranueshëm. Po ashtu duam të dëgjojmë të njëjtin gjë nga qeveria. Është një gjë që e kemi theksuar vazhdimisht. Kushdo në Shqipëri duhet ta dëgjojë qartë nga udhëheqësit e tyre, nga ata të cilët i mbështesin dhe presin udhëzime, ta dëgjojnë nga komuniteti ndërkombëtar, përfshirë Shtetet e Bashkuara. Është diçka që unë kam theksuar disa herë dhe po e përsëris. Dhuna është e papranueshme. Kritikave të presidentit Meta se nuk kishte anulluar zgjedhjet në SBA, por në Shqipëri
Palmer ju përgjigj. Nuk ishte ideale, ne do të kishim dashur që në zgjedhje të merrnin pjesë si partitë e opozitës edhe të qeverisë. Këtë ua bëm të qartë me forcë udhëheqësve të opozitës përpara se ata të vendosin të bojkotonin zgjedhjet. Është për të ardhur keq që vendosën ndryshe, por kjo nuk do të thotë që zgjedhjet nuk duhen zhvilluar. Pas zgjedhjeve do të ketë mundësi që të krijohet gjykata kushtetuese. Është plotësisht e mundur që gjykata të vendosë që zgjedhjet duhen përsëritur, por kjo i takon gjykatës ta vendosë dhe jo politikanëve të veçantë. Për SBA-t në 30 qershor në Shqipëri ka zgjedhje. Ne presim që zgjedhjet të zhvillohen në 30 qershor. Presim që ato të zhvillohen në mënyrë të qetë dhe transparente. Njerëzit që duan të marrin pjesë, që duan të votojnë, duhet jenë të lirë ta bëjnë këtë. Të zgjedhurit duhet lejohen të fillojnë detyrën dhe të qeverisin. U bëjmë thirrje udhëheqësve të opozitës t'u bëjnë të qartë për krahasve të tyre që të mos ketë dhunë më 30 qershor, që askush të mos pengojë të drejtën e atyre që dëshirojnë të marrin pjesë në zgjedhje. Protestat paqësore janë pjesë e qeverisjes demokratike. Palmer tha se pas një korrigu të pret dialog mes palëve për reformën zgjedhore dhe mbështetjen e reformës në drejtësi, si dhe krijimin sa më shpejt të gjykatës kushtetuese. I pyetur për përgjimet e Bill, Palmer kërkon hetime. Those are serious allegations and they deserve to be investigated. Këto janë akuza serioze që duhet të hetohen. Ne do të mbështesim një hetim nga institucionet dhe autoritetet shqiptare, një hetim që është profesional, transparent, që të çon drejt një përfundimi. Këto janë akuza shumë serioze që kërkojnë hetime serioze. But these are absolutely serious allegations that require a serious investigation. Në kulmin e krizës në Tiranë dhe deklaratave të drejtë për drejta të Washingtonit zyrtar, vjen edhe lajmi se presidenti Donald Trump ka nominuar ambasadorin e re amerikane në Shqipëri. Ajo është zonja Yuri Kim, e cila ka shërbyer në Departamentin e Shtetit si drejtore zyrës për Europën Jugore. Yuri Kim është e nominuara e re presidentit amerikan Donald Trump për të qenë ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Propozimi i ri i presidentit Trump për të përfaqësuar SBA në Shqipëri është një diplomate karriere, e cila ka shërbyer në Departamentin e Shtetit si drejtore e zyrës për Europën Jugore. Më herët ajo ka drejtuar qendrën e Departamentit të Shtetit për studime diplomatike, e mes shumë detyrash të tjera, ka mbajtur edhe postin e shefes së stafit të zëvendës sekretarit të Shtetit. Kim ka shërbyer edhe si këshilltare politike në ambasadën e SBA-s në Irak dhe më pas në Turqi. Propozimi i ri i presidentit Trump për të drejtuar ambasadën amerikane në Shqipëri vjen pasi Kongresi rrëzoi propozimin e tij të parë, Kathleen Ann Cavallet, e cila ishte përzgjedhur që të pasonte Donaldu. Do të lidhemi tani direkt me Elda Mengën, e cila ndodhet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të mësuar se çfarë po ndodh. Elda, si po shkon procesi i përgatitjes së votimeve për ditën e nesërme? Përshëndetje Monika, procesi po vijon normalisht në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili edhe sot në orën 1 të mesditës ka një mbledhje në rendite me procesin dhe fokusin kryesor, procesin e administrimit zgjedhor në të gjithë vendin, ku do të bëhen disa ndryshime të orëve të fundit për disa qendra votimi, por edhe antar të këtyre qendrave të votimit. Ndërkohë, unë kam mësuar se në të 90 KZZ e të gjithë vendet janë shpërndar tashmë materialet zgjedhore dhe janë gati për procesin e 30 qershorit. Elda, ka patur probleme të raportuara në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nga ndonjë komision zgjedhor dhe ku janë ato? Më i fundit ka qenë ai i Dibrës pas përplasjes së një mbrëmje së djeshme, por ndërkohë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë njoftim përmes antarëve të KZAZ-s atje se nuk ka pasur dëmtim të materialeve zgjedhore dhe për rrjedhor nuk do të ketë edhe ndonjë dërgim të një materiali të ri. Ndërkohë, sa i takon KZAZ-s numër 6 në Shkodër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve një ditë më parë dërgoi materialet zgjedhore në këtë KZAZ, ndërkohë sot mësova se do të dërgohen edhe fletët e votimit të cilat nuk ishin dërguar dje. Elda, të falenderoj për informacionet. Ishte gazetarja jonë Elda Menga, drejt për së drejti nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kriza politike po ndikon në jetën sociale dhe është tema kryesore e bisedës në çdo familje. Juri Ristani bisedoi me disa banorë të Tiranës, të cilët tregojnë mënyrën e tyre të vëzhguarit asaj që po ndodh. Situata politike dhe mediatizimi i saj janë kthyer në një farë mënyre në lodhje për qytetarët e thjeshtë. Do shkosh do votosh në fakt? Besoj se po. Si imagjinon 30 qershorin? Çfarë ditë do jetë? Ditë normale.
Ka shpirti këtu, as di gjë fare çfarë. Se, do shkoni do votoni? As nuk e di, nuk e mendoj dot. Do votojmë, do ishte shumë e bukur. Jo, Na kam bezdisur një çik, po neve kemi besim që do shkojë çdo gjë mirë. Për popullin është shumë problem. Se? Po problem sepse nuk ndihet i qetë. Si e keni përcjell këtë mediatizim të çështjes? Media i ka ngatruar çik më tepër punë se sa duhet. Si e keni ndar ju personalisht mendjen? Unë do votoj. Si e mendoni 30 qershorin, klimën e saj? Për smundësia mu me këte. Se kam vllaj, kam shok edhe me këte smundësia. Politikanët e kanë zmadhuar kot, sepse populli merret ai që është në nivelin e vet. Puna ka ra. Puna o të zera. Kuptoj. Mos bëj 20.000 lekë gjera në ditë, në gjithë të malë. Dunë gjakun e popullit, vrasin popullin. Ate i thash gocës më stresojnë. Si? Më stresojnë shumë. Unë kam ardhur nga Italia dhe kam ardhur me qëllim që dua të votoj. Absolutisht nuk do bëhet asnjë gjë, sepse ne vllai me vllai nuk duhet të vritemi si në 97-ën. Ka njerëz që thonë se këto ditë fikin televizorin. Ka edhe nga ata që mendojnë të mos dalin fare nga shtëpia atë ditë. Jemi në një konfuzion politik. Imagjino se si transmetohet kjo tek njerëzit të thjeshtë. Ti e bëre shumë bukur pyetjen, ata njerëz të cilët e hapin televizionin dhe kanë edhe fëmijë në familje, jo vetëm të rritur. Fëmijët tashmë mendojnë që vetëm politika është loja më e bukur dhe mediat janë bërë kaq shumë të ngarkuara me këto lloj informacione, saqë ndonjëherë duhet të mendojnë edhe këtë pjesën e barës peshqimit me aktivitete të tjera argëtuese, të fitojnë njerëzit emocione pozitive, sepse është bërë media burim i shkaktimit të energjive negative tek njerëzit. Policia nuk jep leje për tubimet e kërkuara nga Partia Demokratike gjatë ditës së sotme, që është heshtje zgjedhore, dhe nesër që në vend mbahen zgjedhjet. Po ashtu policia thot se ka marrë masa për të siguruar qendrat e votimeve dhe vendet e numërimit të votave. 7.779 punonjës të policisë do të angazhohen gjatë ditës së zgjedhjeve për sigurimin e 5.417 qendrave të votimit, 90 KZZ-ve dhe 90 vend numërime të votave. Të dhënat u bën publike nga policia e shtetit, e cila gjithashtu shtoi se në datat 29 dhe 30 qershor, ditë këto që korrespondojnë me heshtjen zgjedhore dhe ditën e zgjedhjeve, nuk do të lejohet asnjë tubim. Partia Demokratike më herët ka kërkuar leje për zhvillimin e vazhdueshëm të tubimeve në disa bashki të vendit, prej 27 qershorit deri në 2 korrik. Çdo organizim dhe zhvillim i tubimeve dhe protestave në datat 29 dhe 30 qershor 2019, data që korrespondojnë me periudhën e heshtjes zgjedhore, janë në kundërshtim me ligjin dhe të dënueshme nga ligji penal. Këto vepra penale kanë si mas dënimi atë me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Përsa i përket sulmeve të bëra drejt KZZ-ve, si dhe veprave penale të cilat prekin procesin zgjedhor, policia e shtetit bëri të ditur se janë përfshirë 250 persona, prej të cilëve 59 janë arrestuar, 138 ndiqen në gjendje të lirë dhe 53 të tjerë janë shpallur në kërkim. Në Berat ka nisur restaurimet e shumë banesave në zonën muzeale të lagjes Kala. Në Berat, disa monumente kulture të kategorisë së parë në lagjen muzeale Kala po i nënshtrojnë restaurimeve. Me një fond prej 2.2 milion lekësh nga Instituti i Monumenteve të Kulturës, do të riparohen fasadat, çatit e dëmtuara, suvatimet, elemente drusore, apo do të bëhet edhe zëvendësimi i dritareve dhe elementeve muzeale të dëmtuar. Numri total i monumenteve të kulturës janë programuar për të restauruar në vitin 2019 është 11 banesa. Fondi në total shkon diku tek 2.200.000 lekë të reja, akorduar për këtë pjesë, dhe gjithashtu pjesa tjetër e fondit që ka të bëj me restaurimin e çative që do të realizohen në bashkëpunim me shoqatën e trashëgimisë kulturore pa kufi, janë bashkëpunime për cilat angazhimet e ateljes janë vetëm me stafin e specialistëve dhe inxhinierëve. Restaurimet janë përcaktuar me një grafik të përshtatshëm për muajt e verës që nuk do të pengojnë aktivitetin turistik dhe vizitorët. Ndërsa në Butrint, arkeologët kanë bërë zbulime të reja në zonën e faltores pagane të shekullit të parë. Një burim antik ende funksional në tabanin e një faltoreje të shekullit të parë para Krishtit në Butrint u cilësua si gjetja më e vjetër e këtij lloji të saj në të gjithë Ballkanin. Burimi ende nxjerr ujë të pastër të pishëm dhe duket qartë e gjithë struktura e pastrimit bashkë me një vask që mbushej prej tij dhe i shërbente freskimit të popullsisë në një mjedis me karakter publik.
Arkeologët besojnë se bëhet fjalë për tempullin antik dedikuar Zeusit shpëtimtar. Struktura e tempullit ku emri i Zeusit u gjet 10 herë ishte mes vendeve më të rëndësishme në qytet pas teatrit. Emrat e 10 skleverëve që fituan lirinë ishin gdhëndur në strukturat e gurta. Ekspozita shtatjavore i tej kaloi pritshmëritë, thot David Hernandez, bashkëdrejtori i projektit, pasi provoi se ujësiellsi i ndërtuar nga perandori August mes vitit 27 para Krishtit dhe vitit të 14 të shekullit të parë, është më i vjetri në të gjithë historinë e ndërtimeve me këtë natyrë. Augusti u kujdes ta shndërronte të gjithë qytetin në një mjedis që vuloste shkëlqimin e Romës me trotuare, godina masive, të gjitha të bardha dhe mbishkrime të arta. Ai ndërtoi dhe një ujësiellës 6 kilometra të gjatë që përshkonte Butrintin. Gjetja e tretë e rëndësishme është konfirmimi një bazilike mbi strukturën e forumit romak që u mbivendos tempullit të Zeusit. Strukturat e granitit që mbritën në Butrint nga Egjipti, si pasuri ekskluzive e Augustit, u bën pjesë e kolonadës së bazilikës dhe më pas në shekullin e 6 u ripërdorën për baptisterin. I kjo burim është shumë rëndësishëm sepse vazhdon bën tani. Vazhdon, po, ju mendoj kjo është e parë në botë. Sepse kjo burim ishte burim më vjetër në Shqipëri tani, ne kemi i vazhdon tani. Unë mendoj ishte në qendër në faltore për një zoti Zeus. Po bijem në element të ri, të pa menduar, të veçantë, që bëjnë një sensacion për arkeologët dhe nesër për vizitorët në qytetin antik të Butrintit. Hapësira më e rëndësishme në Butrint pas teatrit fshe ende shumë enigma, por arkeologët besojnë se gërmimet në këtë hapësirë do të mund të rishkruajnë një pjesë të historisë së Butrintit, sidomos gjatë periudhës së shkëlqimit të tij, në kohën kur qyteti mori emrin dhe mbrojtjen e Augustit dhe u quajt Kolonia Augusta Butrotum. Veshjet e dorës së dytë nuk janë thjesht veshje të përdorura, por të vjetra, të dalë nga moda dhe që dikur kanë qenë shumë të preferuara. Në Tiranë ekziston një treg i tillë. Në një qoshe të Tiranës gjendet dyqani me rroba të përdorura second hand i Xhudit. Sa kushton këto metra? 12.000 lekë. Rudina, po që të gjithë e njohin Xhudi, prej 2 vite shet rroba të përdorura, ndërsa veti ka bler ato që në rini. Unë kisha filluar prej shumë vite që bleja vetë rrobat përdorura apo second hand. Si thua, kisha një lloj orientimi drejt kësaj gjëje dhe një njohje të produkteve, të cilësisë, të stilit. Kështu që vendosa ta vë në funksion edhe të tjerëve dhe të vetes time, domethënë të nxjerrja një të ardhur. Ideja e Xhudit ishte të kishte diçka ku të ndjej vetja. Tani kudo që shkon për të pushuar, ndalet edhe për furnizim, me dëshirën e fshetë të saj që njerëzit të mos vishen njësoj. Unë mund ta vesh një fustan nga këto gjërat e bëra dhe fabrikuara kështu në seri, po pastaj mund të gjej disa të tjera në rrugë, të cilat kanë veshur të njëjtin fustan, edhe kjo më bezdis. Megjithatë, kjo nuk mirëprit menjëherë nga kryeqytetasit. Ktu ka pasur një lloj ndrojtjeje, domethënë fillimisht për të bler gjëra të përdorura, ose dhe nëse e blenin nuk e thonin. Ndërsa tani ka një çlirim. Stili i rrobave, por edhe librat e viteve 70-80 apo aksesorët e veçantë i tërheqin ditë pas dite vëmendjen njerëzve. Çmimi sigurisht që është i pari, por pastaj vjen edhe cilësia. Pastaj ti ke edhe gëzimin që blen një gjë që nuk e kanë të tjerët. Është shumë qef kur ti gjen një mëndafsh për shembull aty. Rroba këtu mund t'i blesh çdo kush. Me çfarë do lloj rroge? Blini shpesh? Po, shumë shpesh. Bilet e këto mund të them gjithmonë. Është kapur në Greqi një sasi shumë e madhe e drogës terroristëve, gati 1.6 ton pilula transportoheshin nga Siria drejt Kinës me anije. Në kohën kur Shteti Islamik ishte në këmbë, kjo drogë shkonte nga Kina në Siri dhe e përdori nga luftëtarët e ISIS për shkak se nën efektin e saj, ata nuk ndjenin frikë gjatë luftimeve. Njësia e krimit financiar në Greqi ka zbuluar sasinë më të madhe të drogës që është konfiskuar ndonjëherë në vend në bashkëpunim me policinë greke dhe autoritetet portuale. Sasia e kapur prej 1.6 ton me më shumë se 10 milion pilula droge të njohura me emrin Kaptagon ka qenë fshehur në kontenierë që vinin nga Latakja e Sirisë dhe pas një ndalese në portin e Pireut kishin destinacion Kinën. Bëhet fjalë për të ashtu quajturat pilulat e xhihadistëve, të cilat përmbajnë substancën Kaptagon, një derivat të amfitaminës.
Ato janë përdorur në vitet e fundit nga militantët xhihadist, pasi këto hapje i shndronin ata në makineri vrasëse të paskrupullta. Përdorimi i tyre shkakton rritjen e ndjesisë së fuqive të muskujve, të dëshirës seksuale, stimulim të euforisë dhe agresionit dhe mungesë të nevojës për gjumë dhe ushqim. Pilulat janë gjetur në 20 paleta prej drurit të fshehura në 3 kontejner, ndërsa pritet të hapen dhe 2 kontejner të tjerë me 40 paleta të tjera. Siç vlerësohen nga organet greke, pilulat do të përfundonin përsëri tek militantët e Shtetit Islamik. Në 5 vitet e fundit në Greqi janë zbuluar disa herë sasi të mëdha me pilulat e xhihadistëve, ndërsa para 2 vitesh u gjet në afërsi të Pireut edhe punishte që i prodhonte ato. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Presidenti Donald Trump është takuar me presidentin turk Erdogan dhe biseda ka qenë rreth sistemeve të raketave S-400 që Turqia do të blejë në Rusi. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump u takua me homologun e tij turk Recep Tayyip Erdogan, të cilit i bëri thirrje që të mos vazhdojë me blerjen e sistemit raketor rus S-400. Kur dy liderët u takuan në margjinet e samitit të G20-s, Trump i tha Erdoganit se blerja e këtij sistemi të mbrojtjes raketore është një problem. Nuk është mirë, tha Trump. Presidenti amerikan po ashtu e shpjegoi situatën si të ndërlikuar. Washingtoni ka thënë se Turqia duhet të anullojë marrëveshjen për blerjen e sistemeve S-400 deri më 31 korrik, e nëse nuk e bën këtë, Ankaras do të ndalohet të blejë gjeneratën e re të avionëve luftarak F-35. SBA-i ka bërë thirrje Turqisë të blejë sistemin e mbrojtjes raketore amerikane Patriot në vend të sistemit rus. Turqia duhet të anullojë marrëveshjen për blerjen e sistemeve S-400, përndryshe do të ketë pasoja, paralajmëruan më herët edhe zyrtarë të tjerë amerikan. Përpara takimit me Trump, Erdogan është takuar dhe me presidentin rus Vladimir Putin, të cilit i tha se marrëveshja për sistemin S-400 është e rëndësisë primare. Ai nuk dha asnjë të thënë se Ankaraja mund të tërhiqet nga marrëveshja për blerjen e këtij sistemi. Gjatë takimit me Trumpin, Erdogan tha se partneriteti strategjik ka nevojë për solidaritet në shumë fusha. Takimi mes Trump dhe Erdogan zgjati rreth 35 minuta. Kina dhe Shtetet e Bashkuara kanë rinisur bisedimet në lidhje me atë që quhet luftë tregtare. Presidenti amerikan Donald Trump dhe i kinez Xi Jinping janë pajtuar që të rinisin bisedimet tregtare. Agjencia shtetërore e lajmeve kineze Xinhua tha se Washingtoni nuk do të vendosë tarifa të reja mbi mallrat kineze, siç kishte kërcënuar Trump. Ky i fundit nuk ka konfirmuar menjëherë tërheqjen nga vendosja e tarifave të reja, por tha se kemi patur një takim shumë të mirë me presidentin kinez. Do të thosha një takim të shkëlqyer, nënvizoi ai. Jemi kthyer në rrugën e duhur, tha Trump. Trump dhe Xi Jinping zhvilluan bisedime në margjinet e samitit të G20-s që zhvilloi punimet në Osaka të Japonisë. Ndërsa filloi takimi, Trump tha se ishte i hapur për një marrëveshje historike tregtare me Kinën, ndërsa Xi Jinping tha presidentit amerikan se dialogu është më i mirë se konfrontimi. Trump tha se shpresonte për një bisedë produktive para takimit, por insistoi se do të vazhdonte me planin e tij për të zgjeruar tarifat mbi produktet kineze, nëse nuk bëhet përparim në mosmarrëveshje tregtare mes dy vendeve. Tarifat që tashmë janë në fuqi kanë shkaktuar humbje miliarde dollarësh kompanive nga të dyja vendet dhe kanë rritur frikën për uljen ekonomike botërore, e kanë bërë po ashtu që tregjet ndërkombëtare të mos jenë stabile. Trump për një kohë të gjatë është ankuar lidhur me praktikat tregtare të Kinës dhe administrata amerikane kërkon ndryshime nga Pekini, përsa i takon vjedhjes së pronës intelektuale amerikane dhe eliminimit të barierave që firmat amerikane dhe kompanitë e tjera të huaja ndeshin në tregun e Kinës. Pekini thotë se Washingtoni po bën kërkesa të parësyeshme dhe se duhet të bëjë lëshime. Në Britaninë e Madhe është festuar 125 vjetori i ndërtimit të urës së Londrës. Ikonikja London Tower Bridge feston 125 vjetorin. Monumenti i njohur në të gjithë globin që hapet dhe mbyllet për anije të mëdha që kalojnë në Tamiz, është bërë një nga simbolet e kryeqytetit britanik. Kryevepra e stilit të kështjellave të përrallave ishte vetëm një nga 50 projektet që u morën në shqyrtim për të ezauruar nevojën për një urë të re mbi lum që do të lejonte anije të mëdha në atë që ishte porti më i frekuentuar i botës. Historianët kujtojnë se aso kohë kishte një seri projektesh të çuditshme dhe të mrekullueshme, ide me të vërtet krijuese, por ai urës aktuali ishte dukshëm më i përshtatshëm. Në fundjavën e përvjetorit, disa nga ato projekte alternative janë rikrijuar për t'u ekspozuar mbi urë për kalimtarët. Aktorë në kostume viktoriane po ashtu do të shihen mbi të, bashkë me punëtor, inxhinier dhe urëndërtuesit e kohës. 12 koncerte janë planifikuar po ashtu. Për ndërtimin e urës u deshën 8 vite dhe ajo u hap më 30 qershor 1894 nga mbreti i ardhshëm Eduard VII dhe mbretëresha Aleksandra.
Ura kushtoi 1.6 milion sterlina ose 250 milion dolar në vlerën e sotme. Sot ura hapet rreth 850 herë në vit, kryesisht për anijet e turistëve që duhet të njoftojnë 24 orë në avans. Një total prej 865.000 njerëzish e vizituan urën në vitin 2018. Edicioni.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Edicioni.tv, të parët për shqiptarët. Në Gjirokastër, dje aktorët e Portokallis kanë ndëruar spektakël duke mbushur sheshin qendror të qytetit me banorët e këtij qyteti që kanë ndjekur nga afër humorin e papërsëritshëm të trupës së Portokallis. Janë shumë të mirë sepse janë nga Gjirokastra, nuk kësham këtu. Spektakli i humorit Portokalli u ndal mbrëmjen e së premtes në Gjirokastër për një shfaqje plot humor e muzikë. Një publik i gjerë i mbërritur edhe nga rrethinat ndoqi për rreth 2 orë programin e përshtatur me batuta nga Gjirokastra dhe Jugu. Momentalisht faqja shumë e bukur, sigurisht që kemi pasur dhe gallata, kemi bërtitur edhe neve me shokët tanë, edhe po presim akoma që të vazhdojmë, presim disa nga ne presim akoma personazhet tonë të preferuar, timi për shembull Doli, sigurisht rockeri, edhe sukses aktorëve. Portokalli solli momente shumë të ndezura muzikore dhe disa performanca spontane. Aktorët dhe prezantuesit thanë se punojnë shumë me batutat lokale për të sjellë ato origjinale. Erdita Slana i tha se shfaqja ishte ndër më të bukurat që Portokalli ka realizuar deri tani në turret shëtitëse. Nuk e di pse sot më shijoj më shumë nga të gjitha shfaqjet, jo sepse jam në Gjirokastër në vendin tim, por realisht publiku sot më duk fantastik, më duk i zjarrt atje ku duhej, më duk bashkëpunues atje ku duhej, dëgjonte atje ku duhej të dëgjonte. Ne u përpoqëm që nëpërmjet materialeve të karaktereve që prezantuam këtë verë, të risillim edhe të përshtasnim për qytetin e Gjirokastër, dikush me bukuri, dikush me kalan, dhe padyshim duke përcjell mesazhe. E gjithë mbrëmja solli surpriza të shumta dhe shumë momente humori që ndërvepruan edhe me publikun. Do të bëj 300 cova dhe bëj saktë ta çaj. Federata Shqiptare e Futbollit në bashkëpunim me Federatën Norvegjeze të Futbollit kanë organizuar kursin